Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin me ju. Të nderuar teleshikues, vëllezër dhe motra. Sot mysafirimi është një hoxh i nderuar. Një hoxh i cili përkundër moshës së thyer, përkundër një moshe të shtyrë, ka gjetur kohë që të jetë së bashku me ne dhe për kënaqësinë tonë dhe tuajën të na rrafej për jetën e tij, një jetë e mbushur plot e përplot me sakrifica për fen, një jetë e mbushur me mësime dhe këshilla. Është një hoxh i cili ka bërë shumë për ngritjen e vetdijes fetare, por edhe për ngritjen e vetdijes fetare. Është një hoxh emri i cilit është shkruar në historinë e pajtimit të gjaqeve. Është ky hoxha i nderuar Hafiz Idris Dermaku, të cilit i dëshirojmë mirëseardhje. Hoxh i nderuar, mirë se keni ardhur në emisionin tonë. Mirë se jeni. Atëherë, hoxh i nderuar, pa humbur kohë fare, do doja që të fillojmë pak dhe të flasim, bashkëbisedojmë për jetën tuaj. Kush është Hafiz Idris Efendi Dermaku? Mund ta flisni pak për jetën tuaj? Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Resulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka thonë: "Men lem yashkurin nas, lem yashkurillah." Një njeri që nuk është i gatshëm me u kon edhe me treguar mirënjohjen ndaj njerëzve, ai nuk është i gatshëm me u kon mirënjohës edhe ndaj Allahut të mëndosëm xhella taala. Për këtë arsye, sot e kuptova më së miri një hadith të pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, edhe ato ma përkujtove të Efendi, hoxh i madh, hoxh i nderuar, hoxh i nalt, me ty për natë jam unë të përcjell po në këtë shtëpi të madhe, këtë shtëpi më të madhe, këtë emision më të këndshëm. Elhamdulillah që ma pruni Zoti, ma boni Zoti të mund shumë, këtë emision ondër me paspahen, me siguri, me muje, me vite, isha kun i kënaqur edhe i gëzuar. Çka është ky emision? Ky emision që ja ka botë të mundshme, do të delije, me njoft islamin e mirëfillt në tona lamita, po tona lanta, po tona në tona fushat. Si në ato që jemi të obligueshëm të punojnë, po sigur edhe në ato punë cilat nuk i din, cilat janë ndalume, e kjo shtëpi është të furnizuar botën islame ka është, edhe sa në veçanërisht tani shqiptarët. Ku janë? Lutja los Allahin e Madhnushëm xhella taala që juve t'ja vështon bereket. Amin, amin ya Rabbi. Allahi u boft të razi në këtë angazhim, këtë mundit juj, në këtë dëshirë, në këtë vullnet juj, edhe Zoti ju shtoft, edhe ku që ka thonë Allah i Madhnushëm xhella taala, dhe kur Rabbi zidni ilma, Allah ja shtoft diturin halal dhe ma shumë. Amin, amin inshallah. Unë jam mirënjohës që thamë në këtë hadith, sot hënëzë kuptohë mas miri, kur ka thonë Resulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam: "Men lem yuwakkir kebirena, wa lem yarham sagirena, falese minna." Thonje më të madhe se që ka dalë prej gojës Muhammedit sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, këto mos e pritni edhe s'do ta pritëm, edhe nëse e prit dikush s'do ta gjonë, se ai e ka folë që Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam që është mësuar vetëm prej onë e Zotit e prej as kërkuj prej njerit s'është mësuar. E ka thonë. Domethënë ja ka ditë dertin,
Kush nuk e nderën të vjetrin ton dhe nuk e mëshiron të voglin ton, nuk është prej nesh. Nuk është ka thonë prej nesh. Ashtë. Qaj që ka hesab, të mos më konë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, leti grajnë asaj rrugë për Zoti, Nuk i e bereqet. Zoti si e bereqet dhe Zoti Ashtë. Me parë për këtë ftyrë, edhe njerë po thonë, të këndshme, të dashme për shpirtin të, më konë përse afermi këtu, jam tepër mirënjohës. Allah të nderoft, Allah të shpëleft. Une jam shtyën në mosh, jam plak, shumë sende pi harroj. Shumë sende pi harroj dhe i këm harru, po. Të të përpjekna, dishka në mujsha me thonë, po, që ato që ka e thonë, inshallah, shetja qëlloj është prej Allahit madhushëm gjellë Amin, ya Rabbi. Qka mos ja qëlloj, Allahu na falt, ashtë. shejtanit është, Allah na falë. Une jam i lindën në vitin 1934. Emnin Idris, i komunës Kamenicës, një fshat Shqipashnica e për me. Jeta jeme si thmi, që kur tonë thmija në atë kohë, në kohën e Shqipnijës pita. Kohën e Shqipnijës. Kër i këmë bo 7 vjetë, jemi shkuën në Bektep të Hoxha. Ashtë. Aty të Hoxha, as ka pas inspektor, as ka pasën gjëgjë, as ka pas kur gjë, por në mënyrë masovike kanë marrë në pjesë me shkuën me mësuën fejnë islamë. Femna dhe mashkuj. Hoxha, ramet pas shpirti më dhe Ramadani, o konë një plak i mama aty, që në kam mësuën, e të një ka ndarë vajzat edhe djemët, mashkujt edhe femnat. Djemët për para dite i ka mësu. Dhe të një mas dite, mëse ka falë dreken, vajzat i ka mësu. E në ka mësu në lifin, kuptohet. Shkronjat njërë mas pojë. Të një lidhje në shkronjave. Që është lidhje, në që është bëhet fjalla, me i ka mësuën. Kështu që për pos hoxhës, e kemi pas të një edhe një katinari ku konë një 7-8 vjetë, më i vjetër se unë të një dhaj, që më thonë do mësimet mi ka thonë pak ma tepër se të tjerve, veç. E plus asaj të një mëni të mund shme mu, si i vogën, 7 vjeqar, edhe me ato femnat mas dite, edhe me ato me mësuën. E kështu që kom rrinë shumë shpejt në krazi, kur thëmë shumë shpejt në krazi, jo me sot. Po, me të kaluarën. Do të thotë shumë shpejt, o kur punë e madhe shumë me bon hatë, ku i ku pasër 7 vjetë. Dhe të një, masa në u bo lufta. Që i thësh me koha Shqipnijës kjo, 40... Lufta e dytë botërore. 43, Ashtë. Lufta e dytë botërore. Për u bo lufta, mos u bo lufta, imami për i thotë babes të, këto do të bëjmë hafez. As kisha një kur, as baba e s'kish një kur, do të bëjmë hafez, që këtë bëha vetë. Ashtë. Po jo, nese, po bo kismet. Mas luftës të një, po më qojnë mu, katuni Tërnofës të Bojanovës, një katun maj madhi ka musliman. Ashtë. Në këto treva, edhe në Kosovë dhe... Kosovën lindore. Edhe Kosovën lindore. E aty shkon një Hafuz Jusuf. Po shka, unë për herë të parë mu da pinonës me shuti kërë. Në qëfar moshe keni qenë? E atëherë, jem konën, këtë 45, 10 vjeqarë. 10 vjeqarë. Po 10 vjeqarë. Edhe, ato të një fillova pak. Po, thmija, si thmija dhe njerë, po thonë, u mërzit që a fort. Një javë njëherë me ardhëm të shpija, se jo një 20 kusur kilometra në komë. Ashtë. Me jetë pikatunit. Me një qarë.
Të një kemi pasën një dhëndër, a ishi interesuar, e po mësojnë do në zonë sa 46, të një, po mësojnë do në zonë sa një katon mangat rogan, ta shpjetojnë në Rgoqic me emrin e vjetër, një Hafoz Shefki, po i kanë thonë Hafoz Kallaba. Hafoz Kallaba i shkonën, një Hafoz, a i vetë të regoj këtë një, a i ma ka drejtu mu, Kur'anin që kësha bo kërën e hadë me pashteq vit, a i pak ma ka drejtu në të një Kur'anin. Edhe, taj të një vazhdova, hifsi. Hifsi. Në zonë e Kur'anit përmendsh. Po, në zonë e Kur'anit përmendsh. Do të një mos i unu, po më dhej pushteti, 46, dhe kuptohet, vazhdoj një 7-8 muaj ditë, pushteti janë alaj. Në të kohë, pushteti janë alaj. Atë kryetarë ko një shqiptarë, kuptohet një Selim Genga, kanë thonë, i kërë bile Kurishar dho, Hafoz Kallaba. Bolë po mëdhimesh, edhe po mëdhime në këta në zonë, sa po hyqmeti, nuk për lejane, dosh me mbyllë se për ndryshe shkon burgë edhe tjere këta. Dhe kuptohet të një u frigu edhe të një u desht, janë i vjetë shpëthon me stokë. Me ndërprej. Me ndërprej. Hajtë të një ponin, po prapë qaj dhondër që më qajnë të nafë, jo se në Dobërqani ishtë një hoqë, po i mësoj ka ajtë pak matinës. Vetëm dë vetën e aty e imi konë të ajtë. Aty në Dobërqani kom netën, jam shku në 47 dhe 48, 2 vjetë, për 22 mujë të një kom kry aty. Alhamdulillah. Do thot për kundër gjitha vështërsive, jo keni qenë shumë i lidhur me Kur'anin, derisa edhe ja keni arrit që ta mbani përmend shtetarin. E po. Po, hoxhë nderuar në këtë kohë, si është parë çështja e fesë, si është parë çështja e lidhjes për edukimit fetar. Ju e përmendet se ka patur prej pushtetit pengesa, po në popull si është parë, për shembull ti je një hoxh, të mësosh për të bërë një hoxh. A ka qenë një profesion me perspektiva, po si është parë profesioni i hoxhës? Hoxhën edhe në atë kohë, hoxhën populli e ka dashtë. Kur thëmë hoxhën populli e ka dashtë, edhe dasma, edhe deka, edhe e pamja, edhe me shku me vetë, edhe e damja, edhe e pajtim, edhe e pajtum, me një fjalë, hoxha o konë krejtë. Ashtë. Të më dhe pushtet të... Ka pasë respekt e popullë. Masa muslimane dhe pushtet të hoxha. Ka pas njerë, ka pas sajni. Po, hoxhë nderuar, çështja e mësim besimit, do të thotë juve ideja për të bërë hafiz, për të vazhduar me këtë rrugtim prej një hoxhe, ju ka linë që në moshën fëmijërore. Përmendet se ke qenë 7 vjeçarës edhe më i ri, kur ke filluar të shkosh në xhami dhe të mësosh mësim besimi. Një gjë që unë e shënova e nënvizova se diçka interesante, ishte se edhe në atë kohë mësim besimi ka qenë edhe përgjinin femërore. Pra që në një farë forme, këto akuzat që sot fatkeqësisht po i dëgjojnë për media nga disa ignorantë se kinse Islami ka penguar arsimimin e femrës, nuk pas kanë qenë të vërteta. Dikte 45-ta, 46-ta, këto jo mune vetë dëshmitar, edhe ata që janë konë komunista që konë në fjallë parti, thëshin. Ashtë. Edhe ata në parti, edhe ata e në ardhën në xhami. Edhe çështja e mësimit nuk është kontestuar. Ashtë. Kur njëherë nuk është kontestuar, a mos të lasëm të rejtë për shamia, për këto. Po. Vullneti, edhe njerë po thëmë vullneti edhe i prindit, po edhe i nxënësit që me shku në tonë mënyrë masovike, me mësuan fejnë, po thonë. Po, çështja e popullit, çështja e xhamatit, a kanë qenë më shumë të lidhur me xhamin se sa që janë sot? A ka patur xhamatlin më shumë, apo si ka qenë puna atë botë? Kujtohet? Kujtohet. Me ka azuar numrin, dhe se muj me thonë me pak fjalë, une në kohën teme
që më kon imam, Po. ma vonë që më kon imam, mos me falë namazin e gjenazës nuk ka pas. Do të thotë që gjithë Gjithë atë. kush ka qenë i pranishëm edhe ka falë namazin. Po, parasysh. Ashtë. Edhe me thonë, jam partije sen do koha. Se di deri Ashtu. saksisht, me hundi Ramazani edhe ka s'ka ndodhë. Në Ramazan, do të ashtë i qarë, me pa dikonin s'ka ndodhë. Në gjami qaj që nuk është ardhë, që të mos, bare në gjëmo, qaj që nuk ka ardhën, bare në gjëmo. Ashtë. Ajte një këshyrë me një syri dhe i kanë thonë një fjallë begi. Si njërë që ka fillu Begi një falë. me ju shmangë gjematit. Me shmangë gjematit, i ka thonë. Ashtë. Po, o gjithë ndëruar, jo pas kësaj kohë, pra, se që po vrejmë në moshën 14 veçari, ju keni mësuar tërë Kur'anin përmenësh. Po. Pastaj keni vazhduar me mësimet fetare, ku? E të një pauzë, po, se s'ka pas mo, medresa s'ka pas. Atë botë s'ka pas medrese. S'ka pas medresa, as këtu as kur heqë. Po, Qashtu të shpia. Dhe, tori, kur i kumë bërë 14 vjeqë, të konë në aty, hala pa e kry, bile hivzin krejt, kjo konë 48, një katon, se katoni do bërqan është, Po. Turqili jo konë krejt, a i katon. po, E po me muni, shpo thonë një musliman i mirë, po me, po manë aty, as pa pare, as pa kur gjë heqë, po. vetëm për izat Zotit. Allah i ramet bëhë, shpirtin. Amin. Dhe ka pas jamin Haji Musa Poshtinka. Një katon Bukovik, manalt aty, në të kohë kumë pas, në të kohë, po thonë, kumë pas zonin të mire, kishin qef, mu ka bere me këtu, Po. kishin qef. Leximin e Kur'anit. Në Kur'an të jazën me këtu, mësën. Po thonë, me adhen, me na i falë të ravit neve. Këtu një vogël shumë. Po qëllimi i shkon dy aty, për dy qëllime. Një, me u falë të ravit sezonin e mirë, edhe e dyta, me u gjetë vendin sa të katër fitlet. Fitlet me adhon talebës. Ashtë. Kjo konën, Dhe që atë kohë njerëzit kanë filluar që t'interesohen për talebet. mos i hinë edhe që të edhe një, Po, gjithsesi. nuk jëmë konë bale i gune. E të një po shkojnë qaj gjemat, po shkojnë me vete një hoqë, a bon këmë në i falë, a s'bon me në i falë. A bon me në dalë imam, Po. a s'bon me në dalë imam. I janë bo bashkë, një mulla e mendë, rahmet pas shpirë të dhe, edhe që këj hafën s'ka lava që tash, që më ka mësu Po, të gjvitin. Janë të bu, po thoi, që aty thanë, se piniun e shka po thoi, ta, po mulla e mirë, këj hafën s'ka lava, për thot, mulla e mirë, ta, ka ta prej imamëve, ta që do të fjone se katojnë Kur'anin. Ta, edhe e një behone, ta edhe këj një behone që është balik, po për të ravit, ta, ende nuk ka hyrë moshën e pjekur. nuk po moshën e pjekur, nuk ka vri. Ata më kanë nërvizën të një këmë falë, Ashtë. të ravit të të. Po, hoxh, ju kujtohet kjo kohë, pra kur ju keni filluar të shërbeni si imam për taravi. Çfarë atmosfere ka qenë, si është mbajt Ramazani atë kohë? E përmend edhe më parë se ata që kanë qenë pjesëtar të partisë kanë agjëruar, nuk janë shmang për obligime fetare. Për të ravi, gratë që në ardhë edhe në i smutë, Ashtë. se tjertë, Që gjë. pa, gjatë. Ashtë. Po, hoxh i nderuar, pastaj jo keni filluar sigurisht që të merrni edhe me detyrën e imamit, kuptohet me kalimin e kohës. Sa ka qenë e vështirë detyra e imamit me kalimin e kohës? Thatë se më parë, do të thotë një përshkrim të interesant. Këta pjesëtar të Partisë Komuniste i janë falë, kanë agjëruar Ramazanin, por me kalimin e kohës e vrejmë një largim paksa prej fesë. Toni të arë të krena, une po uza, po thëmë ke bege e madhe, dhe këtëri shkova dhe ushtar. E kur shkova ushtar, të rinkatunin tem për Ramazan, se imamin e kishëm, Po, e katuni për me mneru pak, se dy mama s'po bon, Ramazanin imami jonë. imam jo. E pini që më atin të thonë, po be, i mukabele po në kronë, tradit për në i falë mire, anë i bile më ledojshin shumë së i shpejt, së shpejt i falë. Në knaqë, po, kish pas ditë edhe vajzë me kalëzu pak.
aja të një mu, që më thonë, Prej këtoj kalin, do në thotë ajo dëshira që... e ka shku me shku të kreshuën, po thojnë në preshem, që të preshem që është Po, Kosovë lindore sot. Kosovë lindore, po thojnë që aty janë të mësu ndo për hoxhallak të ishin. Shkova, ko një hafët gjatëra me të pas shpirit. Cili vit ka qenë këtë kujtohet? Kjo konën, Çfarë moshe keni qenë 5-16 vjeçar? 56, se 56 e ku kry Po, ushtërim. ashtu. 34, ashtu po. të rinë 57 po shkoju në Presheva aty. 23 vjeçare. Po, hafëz gjatia Ramet po shpirt e tha, o djallë, pika i tjepi të rojë, shtu, tha, e ki edhe mangat se gjyse në rrugës, tha, shko tha në Tërnaft, aty tha është një talegi jemi, tha, edhe 2 muj ditë merë i gjazet, tha, e taj, tha, ki. Tha, shpo se di jam prenona, e su më prenon, se një fshon atë hojnë, një më dojnë sen. Tha, mos prenof, taj të një hajtë do dhe njëherë të une. Se i kish pasë në gjatia, do t'jem të vladit aty. Po. Me fjarë, kërë erdha, mos me zgaten shumë. U boja, tha po, vetëm një njeri, sa unë i kom, tha 2 derse, tha vetëm një njeri, tha shka me bo me ty, tha në janis. Vetëm shkoj i mora dhe një 3 shokë. Edhe keni filluar mësimet? Qatë në Sarajevë, dhe më thonë, satin qatë të Ashtë. Navin. Ashtë. Të një kërë bon 59, da. Po më thirin në katunin, Kopërnic imame. Unë e thash jo. A i gjemat që i shardën, me më thirin, katuni i këshin që, së unë edhe dajt pikom aty në Po. Thash jo, a i shkuën të hoxha të mullajsin. Me muaj, shpitonë tash. Presjan. Presjan. Edhe ati shka më thë, ta shko të ati më, ta po 2 ditë njavë të aty në lëtë, ja më rinë të një me këta shokët. Ashtë. Pra, ti nuk e pranuar që të shkosh imam në mënyrë që të mos i Mos t'i nervës. mësime. Shumë e nësi. Mirë po ka deri të një shkonë. Ashtë. Atëherë, o gjinderuar, se thua ta bëjmë një pushim të shkurtër, e pastaj të vazhdojmë prapë? Atëherë të ndëruar të rishikues, ne do të bëjmë një pauzë të shkurtër për të rikthyer prapë me lejen e Zotit. Qëndroni me ne. Atëherë ja ku kthyem sërish të nderuar vëllezër dhe motra për të vazhduar bisedën tonë me hoxhin e nderuar Hafez Efendi Idrisin. Hoxhi i nderuar, do të vazhdojmë aty edhe ku mbetëm. Është një gjë shumë interesante se do thotë ju për hir të arsimimit, për hir të marrjes së mësimeve fetare, keni refuzuar edhe atë pozitë të cilat sigurisht se ka mund t'ju ofroj edhe të mira materiale. Do doja që tash pas sugjerimeve që keni marrë nga mësuesi juaj, nga hoxha juaj, do doja të di për sa kohë ju keni vazhduar detyrën si imam në atë fshat. Në fshatin Kopërnic, jam shkuar 11 vjetë e 2 muaj, kom nejtën imamat. Po edhe njerë, po thamë, i kom pasën të një 2 ditë një javë të pjatyt me shku me vazhdu me shokë të mësini. Pjatytën i kom pasë një pauzë. Të një në qatë pauzë, të 71-shin, jem shkuar në Turqi. Kur erdha, një natë po u falë të ravija, se këtë njerë u zishin vendet e... Po, para prakisht është bërë shpërndarja hoxhallarëve në për... Mirë po tash, po thojnë, në pej ka shumë katunde, që... Nuk kanë imam, para Ramazan. Kanë imam para Ramazan, aty shkova, të një kur shkova. Një stokë. Gjumon për fali, në Tomac një katun. Tomac më dharamushi imam aty. I shkon të bo vazë aty. Një i bare për lezën shumë të kanë shumë të mirë, shumë të mirë. Të një afro, po më veti, ka i tjetë që shjeti, të një po më thëtaj, apo lezën të dhe t'i pak se të tërë po. E ku me ditë, se ku më ditë në për çka jo, që më shtinë e dhejë. E të një, që aty gjumot, i kemi falë. Një gjemat, katuni, kur thëm një gjemat, katuni prej lep, katër katuni kish pasë.
3 vjet xhamia Msheli shkon. Ai këtë imam se do, ai këtë imam se do. Ashtu. Xhamia në katunin për lep. A katunet të një që në konë, Pjesë e asaj xhamie. asaj është Restovica, Prekolluki edhe Glogjani. Po. Edhe Glogjani. E të ri, mulla Ramushi i drejton qatë gjemati, thonë shko merë me Hafaz Idrisin. ardhen. Jo, tash s'po vit. U kry. Se po thëmë kisha synim me dalë në botën, Islame. botën islam. Masa në nan janë 1 muj ditë, 2 muj ditë, po qaj person ka ardhen në Ngelan aty, në Ngelan e kish marrë vesh që është një tubim i hoxhëllarëve, e isha thonë, një hoxhë më gjetë se gjemati mu më kanë autorizuar një hoxhë Me gjetë. Gjemati, me qelën atë gjemit. Me një rënë më dhajeti ishi shkon aty, se dhja për një. Po, jetë është Bajram. Po, për javë gjojë, thot një hafazidir, thot jo aty mësë më qo se jem konën. Jo, e shkon bashkë. Kur ardhe? Baba me të pas shpirti. Këpi thot, tha, apo më vjen, tha, me më arsyetu mu që jam të hecë mas hoxhës. E kemi një darë se vetëm le të shohin aty. Baba tha, a, për këto, po, tha, që shpja prish babes. Tha shë babo, kër shkaj aty, nuk është punë darës, po, është punë. Qëndrimi. Për hajtë të kofto islam zeka. Jo, tha, e ku marrë, tha, me kusht. Tha, për darësëm, tash tha, ju në mushi, mu marrë vesh. Ndajten një 4 vetë, me një dhonë tjetër. Ti thonë në hoxhëfen, po më thoi, që 3 vjetë xhamia Mshel. A mundesh ti vetëm 2 muj ditë, me nejtë, le të marrin në vesh. Gjemati. Gjemati që xhamia u qenë, e të një ma letë do të kemi, Me gjetë një imam. jam nalë, jam kujtu. Tash të rritë po shkojnë për marksizme, leninizme, tash në për bugje, edhe s'po pritojnë unë, tash vetë me veti. Me sakrifiku për fe. 2 muj, jo, po një 6 muj të këtë Stabilizohet. stabilizohet. Unë i kisha thonë 6 muj, po ka deri kishtë të ndryshe, 6 vjetë. 6 vjetë. Pra ata që na nuk e dim, është saktimit madhe të Allah. Ju keni qenë këto për 6 vjetë. Si ka qenë, ju kujtohet të respektin për arsye se flitet që në ato pjesë, respekti për hoxhallar është shumë i madh. Atë, hoxha le të folin që është folin, shka të do le të flasin, pa i thonë të lumë goja se dorë. Edhe nëse nuk ja qëllon. Pastaj, o gjinderuar, jo pas 6 viteve, keni vazhduar sigurisht misionin tuaj që keni edhe sot e kësaj dite. Ku keni shërbyer më pas? Mas për i lepit të një ardhen në Gjakova, se të një Gjakova në katë, të Po, 18 kilometra, po shkojmë në zyra të Farefendia, ku në kryetarë, sen. Mostaf Dervisholli, Ahmet Berisha. Mostaf Dervisholli, po më thotë në Gjakova më ardhe dhe Farefendia. Se xhamia Kalabalak aty në Gjakova më imam jo. Mungesë të imamve. Imam, të një 2 vjetë, në xhamia Mollaj Sof, xhamia numër 2. Po, ke shërbyer aty. Pi aty të një mu patenteket, mulla Mostaf Dervisholli dhe Ahmet Berisha, Ahmet ishtë në Leçani, Mostaf ishtë në Gjakova të sekretar dhe argatar, më po dhe me shku, bili të isha, po jo të lap janë të dë, po dhe që shkoni ju, na po kemi qef, ti janë të me shku. Po jo, i shkon, edhe aty ka deri, shkova 5 vjetë për një. Sigurisht se ojë jo këto lëvizjet cilat i keni bërë bashkarisht edhe me familjen tuaj. Po. Do të thotë ka qenë një sakrificë goxha e madhe, për arsye se është dashur që fëmijët të mësojnë në një ambient të ri, pra ka ndrruar ambientet shumë shpesh. Sa është më rëndësi për një hoxh që ta kuptoj këtë ndjenjën e sakrificës për fenë? Njëni më veti, që shke kalush të sigur jo, tash një e kom pas një ikbal të madhe shumë, ka jem shku, në thash kojshit i kom pasën, Të mirë. ma të mirë. E të një tha jo, ta kojshit qënë të mirë, po ti ta kërkoni mire. Elhamdulillah. Mirë kom kalu shumë. Elhamdulillah. Mirë kom kalu. Po, tani, mas podevës, jam nale më kujtu.
se po më thirrin tani, do të në vendlinje, në qatë rëvarën që thash në Po. tani edhe 7 vjetë, aty këtë. Fëmija njësëm djali i madhë, Ibrahimi, ushtar. E tash, mas mrami jetën në ku me bo. Vendosa jetën me bo të vllaznia, të nona, të baba, hala i kisha gjallë. Në gjallë mash. Edhe kuptohet. I e kthyer pram prindërve, pram familjes. Po, kur e nardhëm të një me më thirë, është edhe pak që ka... Po, patjetër. S'po li vdojë, po po kalzoj. Patjetër është më rëndësi për... Në vend të punës s'kom lypë kur. Ashtu, alhamdulillah. Alhamdulillah, për zotë. Jo, mirë jasë. E kom kalu mirë, po kështë të thonë, të një prej podjevës, kur jam da, jam jale më kujtu, a me marë mu me këtë zanata me lonë kejtë. Po edhe një, po thonë. Alhamdulillah, keni vazhduar ma dje dhe... Po. Hoxhë nderuar, jo përveç këtyre aktiviteteve madhështore fetare që i keni bërë, jeni shquar edhe në fushën e pajtimeve të gjaqeve. Ne fatkeqësisht jemi mësuar që sa herë që flitet ose bëhet një film dokumentar ose shkruhet një raport ose një shkrim për gjaqet dhe pajtimet e tyre, shumë pak përmendën hoxhallarët. Cili ka qenë kontributi yt në këtë drejtim? Une, që të në rëgarë, në rëgërsit tash, të thonë, 7 vjetë që përri më, njonit ja këshin vranë edhe vlavin edhe babën. Abdurrahimi, tash Haxhi Abdurrahimi. Edhe kom folë, që është 7 vjetë në lidhe me vllazhnin Lloke, me pajtime, me falje, me... Ko ka konë qëlluaj aty, nuk e kom ditë. Të një ko ka shku dikon në Ngelan, e kur e shku në Ngelan, ka thonë kështu, ka folje, ku më ditë që kishë zut, a be tha filani, tha, është një jetë në Bajrami, edhe i burgosën politik, për atje, tha, e kështë bo, tha, gati që atë njeri, aja njështën, dhe tha, shkuën, tha, që aty të një, njësën, edhe ne i falit të dëgjaqet. Alhamdulillah. Amin. Që aty të një përbot një të bim, aty një të bim bëgi i madhë, 2-3 vetë. Në të nëshashtu ja fjallë e në kënej. Më kishin ardhë në musafir bashkë prej podjeves të një. Më kishin ardhë. Po më thirin, hajde. Së të kanë ardhë musafir shkoa. Të një qajri nish më ledhë aty. Po me Ashtë. sa të 3 vetë. E kishin organizu, me formun këshillin e pajtimeve të gjaqeve. Kur më prënë të një letë, tha që 14 vetë, ku janë, tha, i 15 jetë, tha mirë për i thotë që të një trive. Do të ke qenë këshillin organizativ pajtimit gjaqeve. Alhamdulillah. E qatë të një, ku kemi mujtë, që kemi mujtë natë e dite. Ashtu. Ju kujtohet për sa kohë keni vazhduar këtë mision? 2 vjetë. 2 vite. Po, hoxhë nderuar, sigurisht se ju nuk jeni vetmi që keni marrë pjesë në pajtimet e gjaqeve. Ka edhe shumë hoxhallar tjerë. Por fatkeqësisht nuk po dihet shumë për ta. Keni marrë ndonjëherë jo për lëvdata, jo për çështje të tuajin personale, por si një hoxh, si një përfaqësues i një feje të madhe, keni marrë ndonjëherë ndonjë mirënjohje nga organet shtetërore ose sa e vlerësojnë ata kontributin e hoxhallarëve në këtë drejtim? Pajtimi e madhe kur e buon, se aty droganë në vend s'kemi pas të përshtatshëm një katër në Karaqi. Një fushë e madhe shumë, 250.000 veti në kohë. Mashallah. Edhe kuptohet si organizator, po si kryetar, kur e kom nisë. Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Të një qatë i ko folë. Ashtu. Pra, ja u ke kujtuar njerëzve që gjithë jemi prej një babë dhe prej një nënë, dhe se ma i mirë në mesin tonë është më i devotshëm ai që fal, ai që
më bujari, më fisniko. Mirë po të telat së në kanë pas bajt for të tekstin. Ashta. Se kanë qitë, ola. Sigurisht se... Ashtë. Të njësë e ndalë. Do në lërgjegjit të ndalë, tanto në qetën se ndalë, tjerë po... Fjalët e hoxhallarëve kanë fatkeqësisht pra, është një kontribut cilin e kanë neglizhuar, po them për fat të keq qëllimshëm. Hoxhë nderuar, të kthehemi pak edhe tek misioni i hoxhës. Ju keni shërbyer si imam, keni ligjëruar. Sa konsideroni se sot ligjërimi fetar është në nivel në për xhamiat tona? Me për ngja bon. Me krahëzues bon. Ashtu. Dallimi është i madh. Dallimi i madh. A është dallimi për të mirë apo për të mirë valla? Për të mirë. Ashtu fatbarësisht. Më thonë, pra sot kemi gjeneratat për nuk e lexojm kjo është lutje Allahut dhe kur Rabbi zidni. Ashtu. Po Zoti mbashta diturinë. Do të është më shtuar. Ashtu. Veç megjithatë, hoxhë nderuar, ne në këtë kohë tash kemi edhe disa sfida, disa probleme bashkëkohore, po e vrejmë një frymë të re në popull, sidomos tek rinia, një edukat globale që kanë filluar, nuk janë larg fesë, por se në pamjen e jashtme, në dukjen e jashtme, ishte sikur ata janë në një anë ndërsa feja në një anë tjetër. Sa është e rëndësishme feja për rinin? Sa është e rëndësishme. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ashtu. Kush është Ibrahimi alayhis salam? Pra ata që i largohen fesë së pastër, ata janë njerëz të çorientuar, njerëz të devijuar. Ashtu. Ata që nuk e kuptojnë të vërtetën, madje as për veten e tyre. Që në kupton se feja është shumë e rëndësishme edhe në ndërtimin e personalitetit, edhe në ruajtjen e vlerave. Po, hoxhë nderuar, për Kur'anin, sot në krahasimet kaluara ti përmende se të është dashur që të shkosh te disa hoxhallar për të mësuar Kur'anin, përmendesh, madje siç përmend edhe vet, të është dashur që të bësh deri në 20 kilometra këmbë. Sot këto nuk i kemi, sot i kemi mundësi të kemi xhami shumë më shumë, kemi hafizder më shumë, kemi madje metoda të reja bashkëkohore të mësimit të Kur'anit. Por sa është duke u punuar që Kur'ani të mësohet përmendesh në trojet tona? A jeni i kënaqur me këtë që e shehni? Sa i përket Islamit mirëfill që është të kuptuar rinia jonë, këtë rini asë se kom rrive që 80 vjetë, pas ma kanë treguar të tjertë trit, më konë ma shumë, numër ma shumë në gjami se sa. Trit me për tjelë shevalin, që mos lasë me... Trit me boj jeti kjafë, më një gjallë. Trit me mjekë... Që s'ka ndodhën ka? Trit të gëvat, dohën spinë. Dohën spinë, me një fjallë, mos lasëm në tjera zemë. Kjo është shembulli më i madh. Do të gjendja ka ndryshuar për të mirë, elhamdulillah. Për të mirë, Allahi. Atëherë, hoxhë nderuar, unë lut Zotin që Allahu këto lutje tua, këto dua tua që i bëre për muslimanët, Allahu t'i pranoj, nësa ne në emrin e stafit tonë dhe në emrin e gjithë të rishikuesve, ju falenderojmë shumë për kohën që keni gjetë jeni pjesë e jonja. Ishte kënaqësi e madhe që sot përkundër moshës keni ardhur dhe keni evokuar këto kujtime bashkarisht me ne. Elusim Zotin që Zoti t'ju begatoj me shëndet edhe më shumë dhe të vazhdoni të na kënaqni edhe me këtë pamje të bukur, po edhe me këshillat tuaja të arta. Amin, amin, amin. Allah ju. Atëherë ju falenderojmë shumë. Keni ndonjë këshill ose ndonjë fjalë për fund? Për fund, edhe njerë po thonë, puna ma ju koftë. Allah të nderoft shumë. Allahi është me juve. Amin, amin, inshallah. Allahi ju dhash të bereket, ju dhash të mira, e ju rujt prej të ligave, prej të thanave, të thashave, të atyre që zdim. Amin.
Amin, inshallah. As për vete, as për dikon. Faleminderit shumë. Atëherë të nderuar teleshikues, ne këtu kemi mbaruar. Elus Allahun xhallahu ala që t'ju begatoj me të mirat e tij në këtë dhe në botën tjetër dhe t'jeni në përkujdesin e tij deri në takimin ton të radhës. Deri atëherë, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.